Tringa, mirë se erdha. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. Mirë se u gjeta. Kënaqësit ju kemi këto, sidomos kur flasim për temat ndihshme, të cilat përfshin të vegjlit ose fëmijët ton. E di që ndoshta njëra prej shqetësimeve më të mëdha është qysh ata po i pranojnë lajmet e fundit, sepse është e pamundur mos me qenë të qasshëm në teknologji sot. Ndonjëherë unë kur diskutoj me miq ose me kolegët mi, e them që jemi pak egoista edhe nuk i ruajmë fëmijët që i kemi pranë vetës. Unë mendoj që këshilla e parë gjatë diskutimit me prindër është që fëmijët të jenë shumë larg televizioneve. Të paktën të mundohemi të eliminojmë prej televizionit që ata të mos shohin informata të ndryshme. Edhe pse ne e dimë që fëmijët janë shumë të mençur, ne kemi fëmijë të rinj shumë të mençur, teknologjinë kanë prioritet me quajt, edhe janë shumë ndoshta më të aftësinë në përdorimin e teknologjisë. Edhe kur flasim për teknologjinë, ata ndoshta edhe vetë ndonjëherë janë të aftë me kliku edhe me marrë informata të ndryshme në lidhje me luftën e fundit në Ukrainë tashmë. Kështu që unë shumë herë mundohem që të diskutoj ose kur flas me fëmijët ose kur punoj me fëmijët, mundohem me ju tregu që ne jemi të sigurt. Fëmijët i sigurojmë, dhe me thonë, fëmijët kanë mbështetjen tonë, si gjithmonë. Na e dimë që në familje tonë, ndo njëherë fëmijët rëzohen edhe lëndohen, kush është kujdesari të tyre, kush kujdeset për ta. Dhe me thonë, me i bindë fëmijët që mbështetjen kryesore na kanë neve prindërit. Prindi është psikologu i parë dhe më i mirë i secilit fëmijë. Çfarë mendon se ti mbrojmë, sidomos nga qasja në teknologjia, duhet kemi një kontrol të vazhdueshëm ndaj tyre? Natyrisht që po, sidomos kur kemi të bëjmë me fëmirin e hershme, prindi duhet me qenë gjithmonë prezent edhe me e pa me qfarë po bën fëmija, qfarë po luan fëmija. Unë kam qenë edhe kështu kunder shumë lojrave që fëmiti kanë përdorë, sidomos lojrat agresive, jo mundu gjithmonë me ju thanë prindve, fëmit po mbyllën në vete, nuk janë shumë social për shkak të përdorimit të teknologjisë, momentin që ne kryojmë një bazë, ajo natyrisht që në një farforme neve ka me nabu pak arogant, ka me nabu pak agresiv, sepse nuk kemi kontakt me botën jashtë. Një kohë shumë gjatë, fëmijët tonë janë pranë një rjetëve sociale ose pranë teknologjisë edhe shumë pak kanë kontakt me fëmijët. Pa marë parasysh që kemi prindë shumë të përgjegjshëm edhe kemi prindë që gjatë tërkohës janë pranë fëmijëve, mundohen që gjatë tërkohës me kontrolu qëfar po bëjmë fëmijët. Ne e dim që shumica e programeve, aplikacioneve nuk kanë do një kodë që ty nuk të lejon me u fut ose mos me u fut në te. Fëmijët shka do që kanë të shirë me marë informat, me një klik futen edhe e shofin komplet qëfar po ndohë në për botë. Unë kisha apelu të gjithë prindërit, sidomos tek moshat e reja, me pas kujdes të vazhdueshëm gjatë përdorimit të teknologjisë, jo vetëm në këtë aspekt, po edhe gjatë ditës në përgjithësi. E dim që prind i kemi në përpuna, prind punojnë dështë apri mëngjesi dheri në orën 5, 6, apo 7 dhe 8 në mbrëmje, janë shumë pak në kontakt me fëmijët, po ndo njëherë është mosha kryesore kur na kryojmë personalitetin e fëmijës edhe duhet me qenë ofër edhe me i përcjell në të gjitha fushat qëfar po bëjmë fëmijë tonë. Cili është rëziko më i madhë ose cili është mosha ndështë më rëzikuar ndaj këtyre, po them, elementeve negative që mund të pasohen pasaj edhe të ndikojnë tek të veçlet? Natyrisht që nëse flasim edhe ne të rriturit të ndë njëherë po përjetojmë panik, momentin që po shofim edhe sidomos ata ne kemi përjetu në një mënyrë apo tjetër, gjenerata ime e ka përjetu edhe luftën e Kosovës, po ka familje cilat janë ataku dhe kanë pas humbje të ndaja dhe gjatë luftës, sidomos edhe kjo mosha e rritur, momentin që veç ka informata dhe ka fillu me u stresu ma shumë se sa që duhet, momentin që është gjatë tanku ose dhe gjanë lajme të ndryshme. Jo të gjitha portalet janë sigurta, jo të gjitha portalet në japin një informat sakt, kështu që duhet me ditë në radhë par nësi prend, me i orientu fëmi tanë qëfar me shikuata, dhe cilat prej portaleve janë sakta.
Po e them shumë her, e thasht qysh në fillim të emisionit, ne prind jemi ndonjëherë pak egoista, harojmë që i kemi një krijesë shumë të vogël afër nesh, edhe mundohemi që çdo informatë ta përqojmë ose ta diskutojmë njëri tjetrin. Duke e ditë që afër nesh kemi fëmirin e hershme ose moshën e hershme të fëmijës që përthith çdo informatë që na e japim. Edhe mandej fëmijët e diskutojnë edhe një çështje të tillë. Është shumë e thjeshtë një prind me marr hartën dhe mi tregu fëmijës që në pranin tim e ti je shumë i sigurt, ja ku është Kosova dhe ja ku është Ukraina, kemi distancë, se fëmijët mande kanë shumë pse, pse po thu kështu se lufta është, po e marim shumë që ofse përmendin ndo një qështje të luftës, ata tregojnë që mundet marrë dhe të këne shumë shpejtë. Kështu që prindi është ai cili në shumë mënyra mundet me i tregu fëmijës që është afër ti edhe ka me mbrojt në çdo formë të mundshme. Du të ndajlim pak tek pjesa tjetër. Sa orë brenda ditës si psikologë sugjeron që një prind ta lë fëmijën e tij brenda teknologjisë, se ndoshta kjo është bu goxha e pakontrollueshme, tepër e pakontrollueshme. Po, edhe në një farformë është varësi. Momentin që një fëmijë ne e dim që tani edhe në shkollat tona kërkojnë edhe mësimdhënësit që fëmia të përgatisë një portfolio, të përgatisë një prezantim, varet prej moshës, ndoshta unë deri në moshën 5-6 vjeqe e kisha minimizu kohën për qëndrimin në teknologjitë fëmive. Sidomos dhe një moshën 3 vjeqare nuk e kisha lënë fare. Ka mënyrat të ndryshme që me umarë me fëmit, ka lojrat të ndryshme që ne me umarë me fëmit. Kemi mënyrat të tjera që ne mos me lënë teknologjinë në prezencën e fëmis. Momentin që ne, se fëmija neve na ka model, dhe momentin që ne jemi pranë fëmis edhe fëmija neve na shëqenar gjatë tanë kohës, jemi në një telefon duke shiku diçka, ndoshta fëmija nuk e din qëfar po bënte, ndoshta ti po e shiko një e-mail, ose ndoshta ti po dërgën diçka një mesaj diku, fëmija nuk e din qëfar po bënte. Momentin që ne vëna shë që ne jemi ndoshta me orë të tëra duke shiku diçka në Facebook ose në ndonjë rrjet tjetër social, fëmija ka me na pasi si model dhe momentin që i themi që të largoj teknologjin, ka fëmi që janë shumë të mpretë dhe thonë po në regullë, ti që farë po bënë në telefonin tënë. Ne jemi model për ta, ne duhet me ju tregu që farë duhet bëjnë fëmi tënë. Ne jemi ata që në një farforme derin, moshën, do 7-10 vjeqare, mundemi me orientu që farë të bëjnë fëmijit. Momentin që fëmijit fute në fazën e pubertetit apo adolescencës e kemi pak ma fështirë manipulimin ose intervenimin, do 7 mamin me e qujtë. Sepse është kriza tjetër dhe kriza adolescencës, kur fëmijit edhe në atë ko keqe përjetojnë informatat që pojmarin prej rjetëve të ndryshme, ose prej linqeve të ndryshme, ose prej lajmeve të ndryshme që atave që pojit dëgjojnë. Po thuaj se cila fazë ka kriza, po unë kisha me qujtë faza e prekur njëherë nga lufta, duhet të trajtimë ndryshe me ta, dhe sidomos të mosha e hershme, fëmiria e hershme, ku ne duhet të punojmë drejt për drejt me fëmit, edhe të pak të mundohemi t'i largojmë prej televizionit, sa ma pak televizion në prezencën e fëmive. Edhe nëse ndo njëherë i kemi pran vetës, me u mundu me ju tregu fëmive që fëmit të ne jemi pran tyre në qdo moment edhe mbrojtja kryesore për ta jemi ne. Po ne kemi edhe, në Kosovë kemi edhe forcat ushtarake, apo FSK-n që në mbrojnë edhe neve, po interesi botës nuk është lufta. Në një farforme me i bindë fëmit që nuk do të ketë luftë të këne. Pa marë parasysh pytjeve të panumërta që neve na i bëjnë fëmit të tanë. Cilat do të mund t'jen pasojat për këta fëmi nëse vazhdimisht janë afër lajmeve të tila? Natyrisht që fëmit përveç informatave të shumë lojshme që i marin, fëmit të ndonjëherë frika apo stresi që ata e përjetojnë në shumicën e rasteve, kam indiku natyrisht edhe në gjendjen e motive të fëmive. Edhe njëherë po e them, ne duhet me pas shumë kujdes transmitimin e informatave tek fëmijët, do me thonë nga ne tek fëmijët. Do me thonë janë disa pika referuse që ne duhet me i pas parasysh. Ata fëmi kurios, si të trajtojmë, se i përmendëm, ata që janë shumë kurios, që pyesin, e tha edhe më herët që pse, të ta është shumë, shumë e shprejon. Fëmi din me të pyt, 100 pyetje për këtu i pse. Sidomos për luftën që kanë shumë informata, unë e thash pak ma herët, luajnë lojrat të ndryshme ku ata vetë ndërtojnë një bazë dhe e dinë qëfar ndohëm që ofse një bomba atomike mundet me u aktivizu. Edhe në shumë situata nuk dim me ju përgjigjë fëmive të anë.
sepse ndonjëherë na vendosi para aktit kryerëve, në fakt ajo api ta bëj një pyetje që është shumë e vërtetë dhe ti nuk di si me u përgjigj. Po ne mundemi me marr shembuj shumë konkret dhe shumë thjesht. Në qofsh se rrëzohesh, në qofsh se e lëndon këmbën ose dorën, kush po të ndihmon ty? Në qofë se ti ke vështërci në një detyr, kush po të ndihmon ty? Në qofë se ti po zihesh me dikën, kush po të ndihmon me e zgjidhë një problematik? Do me thëmë me i bindë fëmi, qysh në starë që na jemi pranë tyre, në rrëth parë si prindë. E thash në fillim që prindi është psikologu i parë dhe më i miri i fëmijës së vetë. Pa marë parasysh, që ne mundemi me thonë, nuk jam psikolog me profesion dhe unë nuk di ta trajtoj fëmin tem. Kush e një fëmin më mirë se prindi? Askush tjetër. Me thënë, prindi është psikologu kryesor i fëmijës edhe disit i qasët fëmijës edhe disit të trajtoj fëmijën. Po e thashtë ndonjëherë nga rkesat e shumëta, portualet e shumëta, lojmet e shumëta që ne ndëgjojmë, ndikojnë që ne me i afektu edhe fëmijët në ato situata. Sa ma pak lojme në prezencën e fëmijëve, sa ma pak diskutim në prezencën e fëmijëve, sidomos kur flasim për moshat e reja të fëmijëve. Dhe me thonë, thjesht largë situatave të tila. E dim që e kemi përjetu edhe punën e pandemis, e kemi pas edhe një përjetim pak më herë, tamam jemi largu prej ti dhe pasojat i kemi tashmë po i bartim, neve po balafaqohemi me një situat tjetër, me një luft, ku cilin do kanal që ne e klikojmë, ose e hapim, ne kemi me pa që kemi ndo një informat lidhje me luftën në Ukrajinë. A është e tepërt e gjithë kjo situatë, do shta përflasim pak edhe për prindrit, në këtë rast ne kemi përjetu luftën e fundit në Kosovë, për besoj gjenerata e me gjenerata jote dhe plët edhe gjenerata të tjera, e kam përjetu, po a jetohet, do shta me kaq shumë stres edhe me kaq shumë presion, që pas 20 viteve të kemi një pandemie, pas pandemis të përjetojmë edhe një luft tjetër e cila pëndodhë, pikresh në shekullën e 21. Ne jemi shumë vedishëm që pasojat jemi duke i parë. Ende se kemi përfundu pasojat e pandemis edhe? Ne sa po ndoshta një pjesë e madhe populatës, sa po i ka të i kalu diso apri pasojave të luftës fundit në Kosovë. E patëm pandemin, të me thënë, ende nuk i kemi kalu, ne ende jemi duke i vrejt pasojat e pandemis. Sa do që themi jo unë se kom përjetu, e kom përjetu shumë let, e kom të i kalu shumë let, ne pasojat jemi duke i përjetuar. Dhe tash më na erdi një diçka tjetër që ishte e papritur, përthuaj se për se cilin prej nesh, pa marë parasysh diskutimeve dhe portaleve dhe lojmeve që ne i kemi dëgju, nuk kemi besu që do të viderit e një situatet tjilë. Natyresh që do të ndikaj. Do të ndikaj edhe kjo edhe kemi me pas pak ma fështirë me i të i kalu si situata. Po në qofë se një dim me menagju të pak tërë me fëmite tonë kanë me pas mundësi me i të i kalu shumë ma letë një situatë të tilë. Në qofë se një dim me largu prej portaleve, dim mos me diskutu shumë në prezencën e tëre, dhe më thonë kemi me pas i pika referenci që fëmitë në një farforme nuk kanë me umarë me një qështje të tilë. Unë punoj edhe si masim dhënëse, mundohem që në klasën time shumë pak të diskutoj qështjen e luftës. Pyesin fëmijet? Në fillim kanë pyetur shumë, edhe jo mundu me ju të regu që fëmijet të anë janë shumë sigurt me ne. Ne jemi ata, po në qoftë se ndodhë tani jemi në klasë. Pashe unë kush jam këtu? Unë jam këtu me ju mbrojt juve. Nuk friksohesh, jo nuk friksohem as pak. Unë jam këtu me ju mbrojtë se cilin nga ju që juve ju kam në klasë. Kështu që prindi është kryesori në shtëpi, ne jemi në për ambientet ku ne punojmë edhe tutje. Më thonë në një farforme me i bindë që... është një zingjir mbrojtës, po pavarësisht, a është shtëpia apo shkolla? Nuk ka rëndësi, për ne është me rëndësi që fëmija me undi i sigur, po me i tim që është afrënesh. E dim që është shumë e vështirë, ndo njëherë dhe ne të riturit nuk dim me menagju situatën, ndo njëherë dhe ne të riturit kemi ato gabime tona që i bëjmë padashje, po në përgjithsi është mirë me pas shumë kujdes në raport me fëmit. Do të ndikaj në një mënyrë apo tjetërën, do të ndikaj edhe tek fëmit e tjerë. Për shambull, një informacion në rrjetet sociale nga një ish kolege jona e cila ka qenë pjesë e Klan Kosovës, ajo jeton në Britani të Madhe dhe gjatë një kohës kur mësusja e ka kuptu që sigurisht aja edhe ka ditë që është nga Kosova, atërë në momentin që lufta është fillu në Ukrajinë, ka shku edhe e ka pytë se andi është mirë. A ishdo është këtë edhe një proces ose po them një gjëtë tjilë dhe në vendin tonë? Po pa tjetër, e thash pak më herët në qështë. Më mirë se ne edhe, më të freskët se që e kemi ne, nuk po besoj që e ka dikush tjetër. Jo, unë e thash pak më herët, personat
të atakuar ose të prekur ose që kanë pas humbje gjatë luftës së fundit në Kosovë, është mirë që me secilin prej tyre të ketë psikolog që të paktën të diskutoj ose të marrë mesazhin nga ata se si po e përjetojnë informatën që janë duke e marrë tashmë. Jo gjithherë janë gati me u përgjigj ose me diskutu në lidhje me ndjenjat apo emocionet që ata i kanë, sepse në një farë forme deshtëm apo zeshtëm ne kthehemi në pikën zero ku kemi qenë. Edhe në realitet, momentin që takohemi me një situatë të kaluar, dhe pas disa vitesh prap kemi një takim të radhës, ne në një farë forme gradualisht na kthehet memoria e gjendjes tonë ashtu si që kemi përjetu ne. Ne po e shofim momentin që e ndezim televizionin edhe e shofim një situat qoftë që ishte bombardimi i institucioneve të ndryshme në Ukrajinë. Ne e kthejmë memorien edhe e mendojmë si ka qenë kohat e këni. Paramendoj një personat që kanë pas humbje të ndaja në familjet e tyre, si janë ndije dhe si ndijen tashpë në këtë situat. Që që është mirë, edhe në qofë se nuk na vjen dikush me na konsultu, është mirë një vetë me marë hapin edhe me pas nevoj me komuniku me diken. Të pak tënë me pas mundësi me eliminu përjetimin që na e kemi pas, ose me zve, me na bindë dikush që ne jemi të sigurt në këtë situatë. Fatkeqësisht në periudhën e luftës në Kosovë s'ka pas teknologji edhe ka qenë e pamundën me i dokumentu ndoshta gjitha ato që ka ndodhë në vendin tonë, e mirat mirës është që sot edhe këta për them fatkeqësisht që mundet gjithçka me u dokumentu, por duhet pa tjetër, mirë po që kujdesi prindërve ndaj fëmijeve duhet jetë 100%, mos me lion fëmijët e tyre që të kenë qasje të vazhdueshme, sidomos me lajme të tilla, sepse me të vërtetë kanë me qenë pasojat mëdha në rritjen dhe zhvillimin e këtyre fëmijëve. Ajo nuk diskutohet fare, e thash edhe njerë për këthejme thash edhe ma herë që prindi është psikologu kryesor i fëmijës edhe është personi i parë që mundet me ndiku që fëmija i ti me uritë shëndetshë. Pse po e them me uritë shëndetshëm, kur mundohet me kontribu në një mirë rritje të fëmijës, me qenë shumë pranë ti, shumë është më e mirë një lojë e prindit me fëmijës, se sa ndoshta një ekspozim i një informate që kam e ndiku deshtëm apo zdeshtëm në gjendjen emocionale të fëmijës. Tringa, faleminderit shumë, shpresoj të kemi shumë shpejt, prap diskutojmë për tema ndoshta shumë të mira se sa kjo që po e diskutojmë dhe urojmë që ndoshta mos të ketë më lajme të tilla, jo vetëm lajme, po edhe të përfundoj kjo realitet i hidhur edhe të kthehemi ndoshta me gjëra shumë pozitive. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ti, po shpresoj që do të jem prap në emisionet. Kënaqësi shumë e madhe. Është koha për Lorinën.